Mirë dita të dashur të leshikues, mirë se ju gjej. Unë jam në kryet anijes gazetarve që për dit dali në teren për të mbledhur informacionet dhe shërbimet më interesante për të lecuar jetën tuaj të përditshme. Ne nisim si çdo ditë nga produkti i ditës dhe sot është shumë interesante sepse produkti për cilin do të flasim dhe me cilin do të gatuajmë është një produkt që mbulon nevojat për ushqyerje të 1/3 së popullsisë botërore. Po flas pikërisht për orizin. Dim që prodhuesit më të mëdhenj të orizit në botë janë vijnë nga Azia Orientale, edhe sigurisht në Evropë nuk mund të lëm pa përmendur Italinë, por orizi është shumë i prodhuar edhe i përdorur edhe në vendin tonë. Thonë që është shumë i mirë për dieta, po ama dietologët thonë që është edhe pak me një nivel të shtuar sheqeri, kështu që të gjitha këto informacione dhe të gjitha këto paqartësinë ne do t'i sheshojmë sot. Si fillim ju ftoj të ndiqni një material të përgatitur nga gazetaret tanë me kuriozitete për orizin dhe më pas do të shohim dhe do të realizojmë dy receta fantastike me këtë produkt të ditës sonë të sotme. Historia e orizit është e lashtë sa vetë bota. Një gjë është e sigurt që fjala oriz është derivat i emërtimit të gjuhëve orientale me rezultate të ndryshme fonetike. Diepi i qytetërimeve të orizit është Azia. Çdo aspekt fetar, fest familjare, çdo fenomen shoqëror, ushtarak dhe politik është i shoqëruar nga orizi. Përsa i përket origjinës së këtij bari, gjetjet fosile datojnë 5000 vjet para Krishtit. Në Vietnam, flitet për një mbret i cili kur ndjen afër vdekjen, urdhëroi djalin e tij të madh të gjente një pjatë të shishme dhe të denjë për mbretin, për ta vendosur në varrin e tij. Pas shumë kërkimesh, djali përgatiti një tortë orizi të rumbullakët si qielli për ta vendosur mbi një tjetër. Anekdota si kjo janë vërtet të shumta, veçanërisht në Kinë, e konsideruar si vendlindja e drithrave të bardha. Perandori kinez Qin Nong në vitin 2800 para Krishtit kërkoi që e gjithë familja perandorake të kryesonte ceremonitë mbjelljes, duke e rezervuar për vete ceremoninë e orizit. Përpjekja e parë për të kultivuar oriz në Shtetet e Bashkuara të Amerikës u bë nga shteti i Virginias në vitin 1647. Në Kaliforni u provua prodhimi i parë në vitin 1860 dhe nga ky rajon, por vetëm më vonë, orizi emigroi në Australi. Prandaj, në të gjitha shtetet e Amerikës qendrore dhe jugore, kultivimi i orizit është relativisht i ri. Nuk është e lehtë të gjesh të dhëna për prodhimin dhe për sipërfaqen e dedikuar në art në shekujt e orizit, edhe për shkak të peripecive të alternuara të kësaj kulture të dashur. I zi bardh, kokër madh, kokër vogël, stërgjatë, nuk e di ka, jashtë zakonisht shumë varietete orizi, edhe Moza sot do të na sjellë dy receta shumë të mira me oriz të zi edhe oriz normal, apo jo? Përshëndetje, Verina, mirë se u gjeta. Kënaqësi. Atëherë unë sot do ju sjell dy receta me oriz të bardh dhe me oriz të zi. Tani me orizin e bardh, unë do përdor këtë long grain, kokër gjatë. Kokër gjatë. Të bëj një recetë që ma ke kërkuar ti në fakt. Kisha shumë nostalgji nga një ushqim që si studente në Itali kam pas shijuar jashtë masës sepse është kështu si një vakt i plot. Domethënë një top orizi, quhet top tha orizi. Top tha orizi. Që un po i hap shumë punë vetes praktikisht, sepse këto nuk është se janë të vështirë për t'u bërë, po kanë shumë punë, kanë shumë procedura, kupton? Megjithatë, ne do i bëjmë. Ti do më ndihmosh shumë. Faleminderit, do të ndihmoj shumë se ta kam kërkuar vetë edhe tani do laj haqet. Dhe pse do të bëte një recetë me orizin e zi? Orizi i zi thonë që është shumë i ushqyeshëm. Është i ushqyeshëm, quhet biles orizi ndaluar quhet. Por ama ka një problematik në thonjza, sepse do pak zafmet, siç thot populli, ose do pak kohë në zjerje. Orizi i zi, kemi ne? Kemi ne këtu? Ja, shpjegoj unë. Të marrë me rallë në punën. Çfarë kemi në këtu? Kemi një produkt që është i kompanisë Teuta. Po thuaj se i gatshëm. Dhe që është po thuaj se i gatshëm. Po doja të shpjegoj më vonë. Mirë. E marrë me rallë. Ne fillojmë me orizin e bardhë. Okej. Okay. Atëherë unë do bëj pak. Sa për të bërë qefin ty. Jo, mos bëj një tani. Një. Mos bëj një kup. Një top orizi. Jo, jo, dalin këtu tani. Dalin disa. Unë do bëj një kup. Se s'mund t'a shuaj malin vetëm e një. Por do doja njerë pa përdor këtë këtu që ta laj, sepse orizin
ka një silloj një sështeje dhe pa, që është mirë që ne ta më njanojmë, ta lajmë. Ta kalojnë ujë? Kalojnë ujë dhe makullo. Po filloj të të ndimoj, do me thënë. Shumë bukur. Kjo është një recet, Moza, që e përdorin shumë në Kalabri dhe në Sicili. Dhe kur ti u thonë nga ishulli, ose letemi nga gadishulli Itali për në ishullin Sicili, në ato tragetet që të transportojnë nga toka në tokë, ka fillojnë të shesin këto topsat arancine që i thonë ata. Dhe ti që aty fillon dhe merë ato shien e Sicilisë. Ato në fakt në Romë ke qënë ti që anë supli. Po, në Romë i që anë supli dhe janë më të vejgjel, kurse arancinit janë shumë të mdhenjë dhe brënda kanë edhe më shumë përmbajtje. Varet, varet gjithmonë. Unë sot do i mbush me pak spinaqe dhe me mozzarella. Okej. Okay. Pra ne po bëjmë arancinë apo supli? Edhe duha ta kulloj, po. Ja, ashtu. Ja, ajo është gjitha i starçi që ka, ajo gjithë një seshteja që ka orizi. Që është e mira të shplahet. Plus edhe duke u paketuar, janë prekur me duar, makineri, të më thënë dhe për rigje. Okej. Okay. Por edhe për të hequr atë një seshten që ka orizi. Kurse për shumë për orizin e zi, ka disa teori, thonë dhe nuk duhet shplahet, sepse i ikin të gjitha vlerat. Okej. Okay. Kupton? Po, orisën e bardh mirë është ta shplash. Kjo recetë në fakt kërkon që të bë, është më shumë ato që mbeten nga një natë, ke bërë pilafne, që ne ngordhim për pilafin, tani të shërë ngellet, ti e lërë në frigorifer, edhe bën supli, ose edhe gjirokastra e përdorë me ato qifqit e famshme. E vërtet, në fakt është një formë qifqit e supli pa, ose arancinit. Po, është paka shumë e njëjta është, vetëm që ato e mbushin italianët e mbushin me gjëra të ndryshme, me kim, me spinaq që do e bëjmë, kurse në gjirokastër e bëjmë kështu të thjeshtë. Të thjeshtë. Çangelet i përzihen me vezë, me... Okej. Okay. Unë po jetë pak vajulli. Ti do na e bësh vegetarianë sot. Vegetarianë, po. Pa, nuk është ai qëllimi. Qëllimi, ju mund ta mbushni me çfarë të doni. Forma se si unë përgjithsisht përzidhja për të konsumuar ishte me kim, me mish, me copza mishi, po. Edhe me mozzarell. Me mozzarell, po. Mund të bësh dhe vetëm me mozzarell. Me një copë mozzarella. Biles në Sicili janë shumë përapura vetëm me mozzarell. Edhe me bizele brënda. Pra bëjt një salcë me bizele, karota, mish edhe ajo kima, në fund ajo mozzarella. Ajo kima që do dhe bizelet. Atëre, pilafin do e bëjmë si normal pilaf. Si që bëhet një pilafi thjesht, kjo rizi kokër gjatë kërkon më shumë ujë se sa zakonisht, përgjithsi pilafi ka një me dy, unë dhe bëj një me tre, le të themi, le të marrë një garushte këtu. Po e bëj me masë, unë përgjithsi ju e dini që nuk vë masa. Nuk e duar me masë. Por, duat ju transmitoj mesazhin që ka dhe masë. E shof me syrë në fakt. Edhe ky pilafi gjithmonë bëhet, është ndryshe nga risotto që ka ato masat e veta. Unë po e... Po, përveç kësaj mund të ketë anvisa ose anvis të rinj dhe të reja. Të cilat e duan me masa. Duhet pa tjetër të gatuajnë me masa. Shumë mirë. Atë e lëmë këtë orizin të gatohet. Kjo do pa ko, dhe 12 minuta, 14 minuta. Po shdo përmë në do këndojmë? Do, kemi pun plot, sot kemi pun plot ne. Hajde. Ta të mund që kemi pun. Le të ambullojmë. Atëre, le të pregatisim mbushjen e orizit. Bukur. Me se? Që unë dhe mbush me spinaq dhe me djathi. Mozzarella. Tani unë do kërkoj nga ty të më grish djathrat. Direkt. Të djathi do i dhe të pilafit. Bukur. Atër, po mërë një... Do blirëset, se di kë doti, kë ke më qef. Edhe mund të bëj po këtu, apo... Mund të marrësh një nga këto drasat. Oke. Okay. Dhe do më grisht pak djath nga ky në një pjesë dhe të mozzarella në një pjesë. Shifesa bukur që do të realizoj. Nga cila anë do? Nga të duash, nuk ka rëndësi, po në ja e që imat këtu. Oke. Okay. Një? Mund të më japësh pak një thikë, lutem. Të madhe, të vogël. Të time që përdorën zakonisht të madhe fare, të madhe fare. A, ashtu. Që përdorën zakonisht. Po të madhe, pra. A, tere, do të gatuajmë spinaqin. Do të kavërdis pak spinaqin, marim një tigan, ja këto këtu që
Gjysmën moza? Gjysmën e këtij djathit apo më shumë? Të shoh një çiksa del gjysma. Edhe një çik. Edhe shumë pak. Edhe një çik sepse edhe gabërdisim spinaqin, atë vaj në ulirit ta kam lënë ty këtu. Okay, shumë pak e gabërdis spinaqin sa për ta ulur atë volumin. Pse ke vendosur dy djathra të ndryshëm? Tani sepse një djathë do i hidhet orizit dhe kjo do i hidhet mocarela do i hidhet spinaqit. Është okay, për mbushjen. Shumë e qartë. E qartë. E di çfarë dua që të realizojmë një herë, por kur ti vi radha, ato lulet e kungullit. Ata shumë të mira. Do të kujtosh i talenti tani. Tani më ke hapur një derë që nuk di se ta mbyll më, domethënë. Edhe pak. Ato lulet e kungullit që brenda mbushen me kështu acuge, me ato peshqit e vegjël të marinuar. Ato mund të mbushen me shumë gjëra. I bën dhe Italia, i bën dhe Greku në fakt. Edhe në Greqi i bën? Edhe në Greqi i bën. Me sa i mbushin aty? Me djathra, me gjizra. Po ka mënyra të shumta për të mbushur. Atë unë do punoj shumë pak spinaqin. Thjesht për të ulur volumin. Dhe ndërkohë ne në fakt mund të ndezim prapë dhe një vatër, mund ta punojmë atë orizën e zi. Apo e lëm që ta kemi si seancë më vete, si me ndonë. Si të di që nëse do t'a bësh, do jetë hera e parë që ne ndezim 4 zjarët. 4 vatra. 4 vatrat në një kohë. Atere, si që thash, a i orizi, kjo i ziu, kjo që kam këtu, është i gatshëm. Ky është, domethënë unë kur kam zbuluar këtë, është shpëtuar, kam shpëtuar, sepse ke, jo, dhe ato zije nuk ka problem. Domethënë mund të zihesh, po merr një çiko dhe merr një çik arom shtëpia. Kurse ky është i gatshëm e fut thjesht në mikrodal. Meqense ne nuk kemi mikrodal këtu, unë e gatuaj në tenxhere me shumë pak ujë. E nxjerr nga qese apo me gjithë qese? Jo, dhe në cilë. Oh, jo, ja, dhe shikosh. Ka disa... Vetëm të lutem, largo pak sa të derdh pak të ujnë, po përdor këtë të nxera. Urdhëro. Ashtu. Dhe unë dhe lësh shumë pak ujnë në fund. Sa për të zëvëncuar mikrovalën. Okej. Okay. Një minutë, pra mos në mërzisni, sidomos ti mos më mërzit. Unë kam këtë lodrën këtu, lodrë i thënë që ndë më thëmë, për që... Orizin dhe ullë pak zjarin në këtu, se kjo dhe pak zjarë të vashëm. Të detyren që më dhe ta kreva, tani më jepë ndë një... Do detyrat të tjera. Detyr të re. Do kesh qik më vonë. Mirë. Atëherë, me qënë se ne do punojmë arancin, me qënë se kemi ka. Tashun, është qik, kjo ka procedura, jo se është vështirë si recepto. Kjo do ishte ideale për një të djelë në familje, për shembul, që pjestarët bëhen bashkë edhe se cili njëri grin djathin, tjetëri zjen orizin, tjetëri bën salcën. Edhe për këtë, ose do jetë mbarë për një grua ose e vajzë që do t'a kaloj kohë në guzhin edhe meret. Jo për ato që duan dalin t'pin dhe kafet, bëjnë dhe drejkën, bëjnë dhe foto për Instagram. Do të nkjo është ato gra që duan t'rinë në shpi të meren, po dhe një gjë e bukur. Në fakt, unë mi kërkon dhe mua djali erë mbasere. Të tomadën, a bësh arancini. Po, mi mami, të mund t'i bëj unë. Që që sot mi kërkove ti. Po, ti kërkoj vajza. Kërkoj vajza. Vajza e adoptuar e programit. Po, unë për bëjtë gjithë, të, se pas ta... Në fakt, ato kanë dhe prerje gjusëm në eksa ka. Sa është kjo gjusëm kile? Kjo është më shumë, kjo është 700 gram. A, 700 gram, okej. Bëje, bëje, skaqë. Ta bëjtë gjithë. Bëje, bëje. Shtona jo, jo, nuk ka që të shtojmë, nëse ka shtuar. Fare, ha, nuk shtonë fare, unë duhet do të lëve pak ujnë okay. të zije, se tash, ajo do bëj proces në mikrovalës, me atë që duhet bëj unë. Shumë mirë. Pje dhe spinaqit shumë pak krip. Të gjitha produkte e freskëta të kësaj recete, spinaqi, vezët, domatet, ndërkohë i kemi pësonisur në supermarket Joena, cilin duan ta falenderojmë në fakt sepse është mbështetës e ynë i përditshëm
edhe e sugjerojmë gjithmonë për të bler ushqimet tuaja të freskëta. Dhe i ka shumë të freskëta në vërtet. Unë në qofë se këndo një tasi atë, ma. Mund më japë shpak? Këtë? Po, po, që të e dhera të okay. Set. Ke, ke merak. Jeme zjarë, nuk duhet luaj me zjarë. Në pak do bëjë, po tash mbushjet janë relative. Mund t'i mbushni edhe me, ta, me atë kimën. Atëre, atë mozzarellën dhe e të këtu. A e direkt? Ja, më vanë, se më shkrim fare dhe nuk na duket. Okej. Okay. Atëre, leta lë të zi edhe pak të ujë. Shën pak. Shë si është kjo? Do me thamë, po të shopë është ti në dorë. Jo është pëtuj se i bërë gati. Unë aty tjesht do i japë një kalim, do i bëjë zëvëndësimin asaj që do i bënë të mikrovala. Atëre, hëtë të gjitëm këtu. Është i kripur, sa duhet. Është i mirë, do me është i gatshëm, oriz i gatshëm. Tjesht se do një kalim në mikrovalë. Për të arritur atë zbukjen e orizit. Orizi është një zgjedhje shumë e mirë për të gjithë ata njerëz që duan të reduktojnë glutenin në dietat e tyre ose ndoshta kanë alergji ose intolerancë ndaj glutenit. Ama për ata që ndoshta vuajnë nga diabeti, mund të mos jetë ushqimi ideal, po gjitha këto në do të thotë jo i ziu. Anila, vetëm pas pak, orizi i bardhë, po. Orizi i bardhë sepse orizi i bardhë. Nuk e di, nuk rekomandohet për njerëzit që janë me diabet. Por orizi i zi rekomandohet. Ka një, si thon, tregues glicemie të lartë prandaj. Ka shumë sheqer. Ka, ka sheqer. Për këtë arsye nuk para preferohet tek personat që vuajnë nga diabeti. Po Anila pastaj do të na thot. Ajo e di. Me detaje dhe hollësi gjithçka që ka lidhje me vlerat ushqyese dhe sugjerimet për katse për çdo kategori. Mua personalisht më pëlqen pilafi të gjitha llojrave. Edhe mua. Edhe nuk e kam problem, do më thë. Edhe mua? Mund të ajë pilaf, risotto, arancinin, tilo. Dite që dikur në Shqipëri pilafi konsumohej me buk. E diti këtë? Pilaf me buk, ja. Po. Pilafi haj me buk. Tani, është një legend urbane që unë kam dëgjuar, po diçka në thelb, diçka të vërtet do ta ketë. Atëherë, si që shkon, kjo nuk është se ka nevojë më. E ka pirë ujën, do me thënë ka vulluar, është zjerë. Unë do e lë me kapak. Dhe lë këtu me kapak. Mua kjo rizi zi, më pëlqen edhe për një... Më pëlqen aroma shumë. Edhe për një fakt tjetër që mbetet, kokra mbetet e fort. Ta. Dhe me thënë, dhe kur është e zjerë, nuk zbutet si orizi bardhë. Më pëlqen shumë. Atër edhe këtë pilafin e mirë shtazim akoma, le të zi edhe në fund, sepse kjo duhet që të jetë pak... Do t'i fusim në furë, përse e topë, jo? Topë jo, fatë e ori... A, do t'i skuqim? Do t'i skuqim. Atër e... Dërko, me qënë se unë e bërë orizin gati, dhe pilafin a do dhe pak ko... Mund të bëjmë orizin e zi? Orizin e zi, do t'a bëjmë në formë salate. Okej. Mund t'a bësh dhe... me qep, me kërpudha, do më nëmë ta bërë si risotto, do e bëjë si në formë salate sot. Atëre, dhe jetë ca domate, pomodorini. Mund të bëjmë në i gjëja? Pa, mund të sjedhësh në një tasë për salatun. A, për ta vendosur, ku do të hedhim salatën, po të jo, për ta pregatitur njerë, pas taj. Ja. E pres copëza më të vogla, kështu që... Edhe salata me oriz është zgjedhje fantastike për... Kjo është një... Vaktet e verës. Menu më e shpejt në mëngjes, kur bësh gati për punë, për shumull, dhe do të marrësh drejtën me vete. Ajo oriz i zjen për një herë, si që pa, do të nështë i gatshëm, ose po të kesh mikrovalën, e po në mikroval, i grinë nja dy domate, nja dy... Unë dhe jedhë ullin, domate... Shtë kesh në frigorifer? Po pa, kjo shumë, sepse ajo ka vlera vende, jetë ca ullin të zi. Ma më përqenë këto, kam qef si produkt. Po, kam vërre. Janë gati dhe këto, janë shumë gati. Nuk mundohesh që të iqesh farën, jo.
Edhe ngjyrë i japin. Po, në fakt, me gjitha rizizio, mund të kisha përdor ullin një shim. Po, me që kishim atë kutina apur, unë mora këto. Bukur. Salatët vogël. Dhe po t'i edhim dhe një sjoj vizit dhe pak. Dhe i edhe pak mozzarella në kësaj salatës tonë. Nërgoj këtë se nuk në duhet. Ja, e nuk në duhet. Është një salatë e bolshme, e mirë. Salatë është vaktë. Është gjithmonë vakt. Po që e merr me vete në një kuti edhe e konsumon në drek, në punë ose edhe në shtëpi pastaj. Po në shtëpi ke zgjedhje të tjera, mund të bësh tash mund të zgjedhësh me të bësh me kërpudha, me qep, me gjëra më. Edhe i hedhim ca lugorizi që ndërkohë është komplet i zier. Dhe i sputur. Sa i mirë. Aromën e ka fantastike. E ndjen? E ndjen, e ndjen, si jo. Atë unë të mtej kemi gati, pasaj të i bëja të salsën unë. Po, që ta vendosim bukur-bukur në pjatë. Që ta vëm bukur-bukur. Po dhe pilafin e kemi gati. Qëfar të duhet? Në një tasë, unë se do duhet aftof shpeto. Jo, unë të majmë një tavë, në falë. Tavë? Një tavë, nga to janë një nga këtë. Ta hapë që... Ah, okej. Shpeto. Këtë t'i ju të vlerina maj. Ja, urdhëra. Shumë ka një qikë shu kjo. Qikë saltanete. Si... Recet. Ja, që recet. Të këtë duhet të nështoj, ta shumë. Do më të në këto janë të gjëra që duhet në bërë në base tjetë orizi gati, një natë më parë, ose a i që ka ngelur. Në gjitha të ne, me që ti e kërkova, unë përgjësi shtoj dhe pak kurkuma, ato i shtojnë shafran. Pa. Ti është për njërë. Që mërë atë njërën e bukur. Si dhe verdhë. E mërën ti është nga shafrani, që jedin ato. Jedin atë shafranin e vetë të mirë, të mirë. Lëmë të ftofret pak. Bukur. E mori që ta një njërën e bukur. Pa, e mërë ka njërën. Ato vezët të të hedhim tek... Po, dhe hedhim tu, po të naftofet pak orizi, sepse... Se do nësë kuqem, përse. Vezët dhe djakin. Ndërko, si pas shumë legendave urbane, në Azi, Aziatikët, pra kinezët, apo japonezët, i kanë syt e tërhequra, pikërisht se hanë dhe konsumojnë shumë orizë. Afua. Jo, sigurisht që jo, Moza, po është një legend urbane, simpatike. Se besoj, nuk e besoj. Me një dozë humori. Nuk besoj, sepse nuk ka të bëjë, do me thënë, orizë. Orizë, më shumë konsumojmë ne orizë, se sa kinezët, ma mëndja. E vërtet. Ne kemi, po... Ne po të ise një ditë, po një ditë jo, bëjmë pilafër. Ose e mbushim specat. Mbushim specat, bëjm... Atëra, unë do bëj këtë salcën e salatës gati. Ta heqim një gjë nga dora. Këtë mund t'i largoj? Po, ato mund t'i largosh. Kri piper. Edhe piperi në ako e kje. Pa limonë, vetëm kri piper. Jo, dhe edhe utull balsamiko. Qa e kemi atë? Ponti. Në yri, ajo. Piperi. Edhe, te ke qefti. Shpune jote. Damelo, damelo. Dhe tani e kemi bërë gjithmonë me limon. Po jo, kjo do. Rinë më mirë, orizi. Rinë më mirë, rinë më mirë. Me limon. S'ke bërë me limon në gjërat e tjera? Po. Jo, s'ke bërë në njerë orizi me limon. Jo, pra jo. Në, rinë më mirë. Marë edhe një pjatë për ta shërbyer salatën.
është okej, besoj? Apo dhe një qik? Okej, është jam... është vështirë që të bashkohet turizmi me... Ky vaj me... është bashkuar. është bashkuar? Po, më së është bashkuar. Me ufullën. Me ufullën. Ufull, i thonë këte nga Tirana. Ufull. Ufull. Alterina. Në mos verës. Verës që kam betur disa ditë e hapur. Oj, bo ufull. Ufull, mo. E mos në shajka i shumë. Se me unë, këtu jam vetë. Jo mua, jo. O burin tim. Se këtë bolle kam korrigju që tjetë. E korrigjon, e? Për fletë të ronë, sa? Po. Ta zënë qunat. Kur ishën të vejgjel. Nga shëshnia? Po, nga lagja. Nga obori. E, dhe vetëm kërë flisë në këshu. Tiranës është tiranës, e dhe më që bonë. E ti thoshe që bonë me. Në bonë. Asa e shishme që duket, moj mosa. A ta lëftë dhe tazit të. Ma le. Ma le këtë tazit. Se ti dherë në fund sezonit, ta garantoj unë që... Që do jënë futur në tjetë. Që anë kove, ti do i marë, i ke marë, do me të ndërko. Po pra? Asë gjithë dhe jedhë në kësaj. Është taj që bukur vetë. Shumë e bukur është, vërtet. Unë po i largoj disa nga produktet tona në vitrinë. Iqi. Atëre, themi që kjo orizi na është thaur. Okay. Jedhim të djathin. Kjo është taj djathi kaçkavalli. Jedhim djath. Jedhim ja dy vezë. Po mozzarella në këtë herën? Po pritret e spinaci. Arova, arova. E spinaci, pra. Arova. Duro, Vlerina, duro. Ti vetëm i ke ngrënë atje, s'ke pytur në njerës si bëhen të arancinit. Po, asë njerë. Asë njerë, ashtë. Orizi i si është fantastik. Mirë është? Për kripra, fantastik. Ufla. Shumë i shishëm. Jashtë masë i shishëm. Nuk kam pytur asë njerë mozza se si bëhen arancinit, sepse... Vetë italianët i kanë shumë, e quajnë si një gjë që kërkon shumë angazhim dhe impenjim për ta bërë, kështu që nuk i bën njëri, ose i porësit në restorant, ose në ato... Si fast food ato, i shesin shumë e kausha, kërë astisur shumë e kausha. Kushitet pizza, ose... Ta manë vëndet e ushqimit të shpejt. I shesin si me kausha, atër edhe mozzarellën dhe bëshkoj spinacit. Sarajla, është ajo që e bënë arancinin, në? Kërë spinaci në vë kotum për njërë. Edhe për të një, a kemi dhe një produkt shëndet, shë? Shumë mirë jemi dhe këtu. Atërë që do dua, unë që do bëj unë. A i tasi ujtë më duhet se zbënë, në fakt. E do bosh apo me ujë? Ashtu me ujë, e mbusha vetu, që ta kisha gati, të ledhëm direkt, sepse kjo i do gjithmonë duart e lagura dhe të pastra, sepse në gjithë orizi, e që me të vezën e s'kemi që na duhet. Na duhet ma. Asë do s'ka të që të duhet. To e fusë në frigoriferon direkt. Ti kemi për herën tjetër që do gatuajmë. Atër unë do dua këto... Gato bukën e thekur. Bukën e grirë, se do bukë të grirë, gogja. Mirë është ashtë të këtu në tafë, sepse... Ashtu dhe e lëmë njërë këtu, se si tjetë në duhet pra. Dhe unë do pregatisë në një tasë, pak mjellë me ujë, sepse të saj bëjnë me vezë, po mu në faktë recetën, nga ke marrë dhe të ashti. Kjo është Sicilisë, por Sicilianët e Amerikës se bëjnë këta. Dhe i me motër, kër ishte në Amerikë, ajo punon të për një Siciliane, dhe te ajo gjithë ka unë bënd të arancinit. Motër e ime është një shefe për sosurë, e për shëndes. Vërtet? Jemë familje shefe është ne, mami do me thënë ka që. Dhe motra unë, pas taj e kisha këshu si... Po ti e me thamë, shmi jam duke. Fijami, ato bëjnë në kuzhinë tradicionale shumë, unë kam qërë. Po ku, këtu në Shqipëri? Po me këto në Shqipëri. Mendova se në Shëba. Në Shëba ishte motra ime. Okej. Dhe të bënda e këto arancini për atë Siciliane. Dhe ajo, kur erdi nga Amerika,
Filloi edhe këtu, do të thonë na bënte Arancini, këtu është shumë vite më parë, gati 15 vjet, 20 vjet para. Edhe në Arancini. Edhe ato është jo me vezë, po kështu sepse vezën e ke këtu brenda. Pa. Dhe edhe pak ujë. Të do bësi një brum petulle. Po. Pse ajo që do veshi? Po. Ajo. Orizin nga jashtë. Do japi një shtres me këtë, ne. Dua dhe pak letër guzhine. Një minut. Mirë, si të razo dhe këtë blumë. Që të mos sër kokrita. Për sa ko do skuqen këto mosa? Jo, të do skuqen shumë shpejt. Okej. Okay. Fakta jo skuqen është ta për të bërë lidhje në gjithë topfit. Do skuqen shumë shpejt. Ne eqim dhe atë drasën, të mos nga pengoj, po. Sepse nuk do nga duhet më, të gjitha të vim lave më. Se tash më duhet qikë si vënd në këtë procedur. Do nga duhet. Dhe si që tash duhet, duhet jenë gjithë më të lagura dhe të pastra. Marim orizin, e vëm në pëllëm në dollës. Lerin, që ta e mëso shti këtë procedur. Të lakura, tam. Unë ta provoj, unë. Po, ta bëj një rundë dhe pas taj shifet e mua, po e bërë e dot. Mirë, po se bërë. E kalove, klasë. Të lakura. Dhe i lagë shtu ti të tasi. A, jo këtu. Po e bërë lagë i ku duash. Si pas të recetës duhet i lagë të tasi. Jo, është të tasi sepse ke këtu, do me thënë, është... Mora vesh. Edhe do bësh një tops këshu të tjilë. But, jo shumë forcë, sepse kur jo shtron forcë, to hapen. Kupta? U përve njërë si fillim të të letra. Besoj se kuptova. E kuptove? Do të aprovoj tani. E ke dorë në lagur? E kam. Ja, e shumë pak. Okej. Hape është në dorë. But, mos u trego e ashpër me pilafin, sepse hapet. Ta shumë këto nga që duhet bërë një natë para, një ditë para, bëhet më stikin, gjithet më mirë. Mirë është si sasia, po? Po, ato e diti. Varet sa ke qefti të mbushësh. Jo, puna është mos më dale. Mos më dale ashtë. Dhe jetë është si për prapë. Ja. Ja. Tregon që ke butë me ushqimin. Ja, një top të tjilë. Tani, për t'i bërë bashkë të kokrat e orizit, duhet t'i flasë. Bashko, ule. Këndaj të mdojnë t'i nduartë shumë të njoma këtu, Blerin. Dhe t'i nduartë këtu gjithkohën. Prandaj e marrë të tasin. Po, po. Nuk e marrë tasin unë për... thjesht për të lagur duart. Më mos asaj bëra, ja. Për bëra të... Ti ke premisa. Shifa. Bravo. Vëra ty që da lidhët një qika jo rizit. Eha. Bolë për sot. Në qofë, jo. Në qofë se merë do të topë sa ti, atë që kam vërë unë të parën. Po, ti një të një, do i vësh këtu. Dhe, ape pak të mirë. Tani nuk duen, apo dhe tani duen të thata, të lagura duar. Jo, nuk duen të lagura, po kapë me kujdes. Kujdes. Atë kapë të time, këtë që mos më shash, pas taj që të prisha topë si në orizit. Ja, do e kalem një këtu. Këtu. Kërë do t'ja edhe më këtë gjënë. Ta një funojë me dorë. Këtu jemi duke në rezik të shtimi jemi këtu. Po s'ka gjë vitis, s'ka një gjë. Ja, nuk një lejo do të vetës të dështoj e këshu në transmitim të drejt për drejt. Nuk mundem. Në mjera parë. Ta një si ta... Olele. Olele. S'ka gjë mi është prove. Po fa, nuk nga përshit e... Për nga këtë dorë në këtë, në këtë zitë duaj. Ta e mita, ka lëkë shumë? U hapo moza. Ska gjë. Ska gjë. Nuk ka problem. Dhe ato që dhe përvërë në shpi, gjithë në ndo u hapet një. Që si unë do të bënë edhe ju, të dashur miqë. Që që e mira është që të përdor një orizin e mbetur.
Jo të freskët, eh? Jo të sapo bërë. Ose mund të lëmë... Mund të lëmë të ftojë, të vi. Kjo nuk bën... Ska gjë. Nuk është... Lere aty në një tas. Unë të kjo dështova. Lere, ska gjë. Mund të theme zëtë lartë. Ska gjë, nuk ka gjë. Nuk ishte dita ime më mirë sot. Kemi këtu ai shumë top, tha. Sa çdo bëjmë? Sa ne... Për të mësuar të leshikusët jemi, në qëpëse nuk e mëson dhe ti, pastaj që i këtu afermeja, a i tjetëri nuk mëson fare. Jo, në basa mund të ketë disa në një stadë më të avancuar. Që mund të ketë në provuar njërë dhe i kanë dështuar dhe i kanë erë në dytë. Po tani e kuptoj pëse nuk e bën asë një njëri arancinin në shtëpi, në Italit pak tën. Nuk i bën në shtëpi? Jo, nuk i bën. Unë që di se ne i bëjmë në shtëpi këtu, në Shqipëri. Në shtëpinë tënde. Ua, shime qëfar letësie i bënë. Po jo, duhet tash, duhet t'jesh shumë e... Përgjësisht, me brumi nuk duhet t'jesh e ashpër. Ma ka mësuar një shef. Më ka thënë që jesh gjithmonë e dashur me brumin, shef pizash. Shof këtë... Duhet t'jesh shumë e dashur me brumin. Këtë dështimin tim, a ishë një dështim shumë i bukur. Mu më pëlqenë ajloj dështimi, se njeri u po nuk dështoj... A, do t'a bështë një, që t'plëcosh ato që le aty? Po, me edhe një dhe s'pëjmë se në ashtu koha, po. Besoj me ka që keni mësuar. E, mi blerin. Për kështë e progres, gjithësësi. Unë për me brumin që ngele, ti më vonë mund të mëso, mund të praktikoesh. Kur t'ikën e të gjithë, të rikëso. Kur t'ikën gjithë ti, o e bënë këtë topping këshu, o s'ka. Ja. Ta një është ralla që ne atë topa t'i kalim të këtë brumi. Atër e këtë po t'i lëty, e? Okej, falem derit. Sot kam një. Nuk kemi duart, kjo është levamani im për sot. Ja, falë këto. Atër, orë marë këto topat prapë që janë ka lidur mirë, ka gjë, dhe e kaloj të kjo brumi prapë me kujdes, kujdes. Qesha jo, Blerina. Dhe këtë ndë e direkt aty. E bëri, e bëri. Këtu edhe këtë dhe më plekë shumë. Po bëhet ajo, nuk ka pëse nësë bëhet. Po, ndihem shumë e paftë në të moment. Duhet të rinë pak, duhet të pushojmë, kështu që mos u trëmni nga dështimi, sepse duhet të pushojmë. To kërkojnë kohë, kërkojnë nge, kërkojnë, do me thënë tashun, një gushin që nuk duhet dalësh mot e kafja ditë, kafja lagjes. Duhet rini në shpi, të gatoni, të surprizoni kalamajt dhe burin. Ose gruan. Në qëpëse i bëjmë burat, se varet. Dere, ja. Ekshu. Ka një basi bëjmë këtë gjënës, pëse po mendoj që ndërko... Dhe i skuqin. Jo, do t'i lëmë të rinë pak? Do rinë pak. Okej. Ne ndërko do vëmë vajnë të nga skuqet. Okej, mirë. Mund t'a vë? Se këtë dita bë. Atere është ajo të nxerja aty, që është me fritesë brënda. Do t'i skuqim në të nxerja? Pa. Atërë, unë po me ndoj këtë gjë, Moza. Që ne... Në ndes një vatër të madhe, e atë lartë. Pa. I që atë si fritez nga brënda, sepse do vëmë arancinit. Një këtë atë ne dojlëm pak të pushojmë këta. Okej. Mund t'jetë vajën këse të ne? Idhja vajën, idhja se vajën. Dhe ndërkohë që arancinit pushojnë, vajë skuqet, dhe ne bëjmë gati që t'i shiojmë të skuqur, mund të... Ndjekim një material me kuriozitetet tjera që kanë lidhje me orizin. Dhe kur të kthehemi, me shumë gjasa, do t'i kemi edhe të skuqur. Dhe i skuqim. Dhe i skuqim. Po, pas pak. Shqipe pak, Moza, është okej? Jo, mbushe. Se duhet të zhyte në vaj këto. Okej. Dhe si punë friteza. Orizi është një nga drithrat më të rëndësishëm në botë. Në fakt, a i konsiderohet si një ushqim kryesor, duke qenë një nga më të konsumuarit në shumë vende, jo vetëm në Azi,
vendi ku është rritur për mijë vjeçar, por edhe në pjesën tjetër të planetit. Është vlerësuar se ka më shumë se 10.000 lloje orizi, por të gjithë vijnë nga e njëjta specie. Por si klasifikohen llojet e orizit? E po, mund të bëhet në disa mënyra, në varësi të formës dhe madhësisë së tij, sipas ngjyrës, aromës ose prekjes, dhe sipas trajtimit sigurisht, të dhënë para se të tregtohet. Oriz me kokër të shkurtër është më i vogli nga të gjithë, në fakt është pothuajse sferik. Orizi me kokër të gjatë, kjo larmi është edhe më e përhapur, përfshin orizin e egër, i cili mund të shkojë 2 cm në gjatësi. Orizi kaf është një nga varietetet që i është hequr lëvozhga, e cila nuk është e ngrënshme. Nëse i klasifikojmë sipas ngjyrës apo aromës, aromatik është një lloj orizi me një kokër të gjatë ose të mesëm që ka aromë. Glutinoz është i njohur edhe si oriz ngjitës, pasi kur drithrat gatuhen, bashkohen si të ngjitur. Pigmentuar, këto janë orizet që kanë disa ngjyra të tilla si vjollcë. Ne kemi parë klasifikimin, le të themi teknik, të llojeve të ndryshme të orizit, por cilët janë më të zakonshmit dhe për çfarë përdoren ato? Orizi basmati është një lloj orizi vendas në Indi dhe Pakistan. Është kokorgjatë dhe përveç kësaj ka avantazhin që gatuhet më shpejt se ai rrumbullakti për shembull. Oriz bomba është një oriz kokër mesatar, gjithashtu vendas në Indi. Në Spanjë njihet ndryshe si orizi i Valencias, pasi është ai më i përdoruri për të bërë paela tipike dhe të shishme të Valencias. Një emër tjetër i zakonshëm është orizi i rrumbullakët për shkak të formës që ka. Orizi jasemin është një lloj orizi me kokër të gjatë që rritet në Azin Juglindore. Para gatimit kullohet në ujë për të hequr nisështen shtesë që ka mbetur. Sigurisht, kur gatuhet, vërehet që ato priren të ngjiten, megjithse nuk ngjiten aq shumë sa varietetet e tjera. Orizi i kuq është një varietet që njihet ndryshe si oriz meksikan ose oriz spanjoll. Orizi kaf është një larmi orizi nga i cili është hequr lëvorja e jashtme, por që ruan të gjithë vlerën e tij ushqyese. Ngjyra e tij është kafe e lehtë, prandaj merr edhe emra të tjerë si orizi kaf. Kemi vënë dhe po skuqen top satan të orizit të mbushur me spinaq edhe mozzarell. Jam pothuajse gati, apo jo, Moza? Pothuajse gati. Lutem, sill nga 2 letra nga këto kuzhinës. Ndërkohë që mos ta marrin gjithë vajin, vetë një vajin. Pata frik në një moment që mund të mos ishin pse ke frik? Të mos rezultonin ashtu siç i imagjinoja, ja. Por rezultati është fantastik. Unë po shkoj të marr një pjatë ku do t'i vendosë më pas. Një pjatë të bukur të Komodita Home. Pa. Atëre. Okej. Okay. Hmm. Rezultat fantastik. Pak të në duke. Au. Udo që pakë. Që sa të burë që dollën si përfundim? Se, si që thash, ato duhet të pushonin pak. Aha. Që të lidhen mirë edhe me këtë bukën. Aha. Pese se 4 janë i natës, janë mjaftë. Janë mjaftueshëm, po. Sepse dash dhe ti. Atëherë, produkti ditës së sotme ishte orizi dhe me qënë se sikur se e dëgjuam ka varietete të shumëllojshme të këti produkti, me orizin e zinë e bëm një salat që t'i e quam për mund tjetë fare mirë një bakti plot, me domate, mozzarell edhe ullin të zinë, po sigurisht kush do në shtëpi mund t'a shfrenoj fantazinë edhe ta mbush me çfarë do lloj gjë tjetër. E mira është që ne përdorëm një oriz që ishte gjysmë i zjerë i kompanisë Teuta. Ishte gatshëm. Ishte i gatshëm që të shpëton jetën. Të shpëton jetën vërtet sepse orizi zi ka nevojë për pak kohë zjerjeje. Ndërkohë që me orizin e bardh, kokër madh, kokër gjatë, kokër gjatë, bëm kokër gjerë, kokër gjatë. Kokër gjatë bëm këto arancine që janë një recetë tipike italiane, por që përdoret shumë edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, andej nga e solli edhe Moza, duke u hazuar nga motra. Pa. Si ka emrin motra? Nga italianët, Leila. Leila shkoi në Itali dhe në Shtetet e Bashkuara dhe nga italianët e Shteteve të Bashkuara solli këtë recet. Kështu që e përshëndesim Leilën në atë rast. Pa, të përshëndes edhe unë ty dhe faleminderit që e solli këtë recet tek ne. E unë shpresoj që
ti ta kesh mësuar ndo pak. Unë sot u demoralizova ai shumë sa nuk e dia do ta gjej kurajon të testoj ose të provoj në shtëpi, po do shkoj tek ai, do shkoj në YouTube tek video e emisionit të sotëm edhe do ta ri provoj nga e para. Duhet disa herë të ta provosh. Që të realizosh. Të merë në dytë të realizon. Merë në dytë. Bukur, Moza, faleminderit edhe njërë të lumshin duart. Edhe faleminderit dhe juve. Kënaqësi çdo ditë, çdo ditë, çdo ditë. Mos u largoni miq të dashur, qëndroni me programin Si në Familje.